Ashtu siç dhe ishte paralajmëruar, me mbarimin e sezonit veror, Policia Bashkiake në Durrës ka nisur aksionet në teren për lirimin e hapësirave publike, të zëna nga tavolinat e lokaleve, rrethimet e ndryshme apo vazot e luleve. Aksioni I nisur ditët e fundit është fokusuar në qendër të Durrësit përgjatë bulevardit Epidam në rrugën Ignatia. Gjatë paraditës së të mërkurës, uniformat blu të policisë bashkiake kanë kryer aksion në rrugën kryesore nga institucioni prefektit të qarkut deri në afërsi të mazoleumit. Drejtori policisë bashkiake, Vasip Çopa, u shpreh se efektiv të kësaj policie kanë ushtruar kontrollin të gjitha subjektet private, duke filluar me bulevardin dhe rrugët kryesore, ndërsa do të vijohet në rrugët dytësore. Ne, mbas marimit të sezonit turistik veror, jemi fokusuar në qytet. Objektivi jonë kryesor është lirimi I hapësirave publike në të gjithë territorin e bashkisë Durrës. Në bulevarde, me një plan pune dhe një plan masës të detajuar të bërë nga ana jonë, fillohet me bulevarde, do fillohet me bulevardet kryesore dhe rrugët kryesore të qytetit, Pastaj, faza e dytë është në brendësitë të lagjeve. Për zënën e hapësirave publike, nga tavolina, karrike, hekura, vazo betoni, apo struktura të tjera të palishme. Aksioni I policisë bashkiake, thot Çopa, erdhi pas lajmërimit që u bë të gjitha subjekteve për lirimin e hapësirave publike, duke ju lënë dhe afati përkatës. Në bazë të planit të masave që kemi bërë, në fillim kemi bërë njoftimin e të gjitha subjekteve me akt konstatimi të cilët duhen të pajisen me leje për zënën e hapësirave publike. Afati ka qenë deri me datën 10 shtator, pra një afat 10 ditor që subjektet të cilët duhen të ushtrojnë aktivitetin e tyre në bar kafe apo aktivitetet të tjera, që të paraqiten pras bashkisë zyrës së shërbimeve, drejtorisë së shërbimeve, për të pajisur me leje si pas regulores të miratuar me vendim të këshillit bashkiak. Kjo regulore përcakton se në rrugët dhe në bulevardet kryesore dhe në sheshet kryesore të qytetit, janë të përcaktuar në genplan njollat dhe në bastë njollave mund të marrin leje për zënien e hapësirave publike. Atje ku nuk ka leje të miratuar nga bashkia për zënien e hapësirave publike, subjekti bar kafe apo subjekti që ushtron aktivitet industrial apo çfarëdo lloj tjetër frute perime, nuk mund të nxjerrë asgjë në rrugë dhe në trotuar pa leje të miratuar nga bashkia. Çopa thotë se nuk kanë qenë të pakta ankesat e qytetarëve në lidhje me zënien e hapësirave publike. Ndaj, policia bashkiake do të vijoj misionin e saj në shërbim të subjekteve, por dhe në shërbim të qytetarëve. Dhe ne, këtu jemi fokusuar që kush është pajisur me leje do të vazhdoj aktivitetin e tij, kush nuk ka leje, nuk do të ushtrojë aktivitetin e tyre në hapësira publike, sidomos në trotuare, të cilët bëhen pengesë për lëvizjen e njerëzve dhe të këmbësorëve. Kështu që ne jemi edhe në shërbim të subjekteve, I mirëkuptojmë subjektet, por jemi edhe në shërbim të qytetarëve dhe të ankesave të vazhdueshme të qytetarëve që vinë në adresë të policisë bashkiake.